kone një supermarket, apo në një vend edhe ku shiten edhe fruta perime, vëmrej që ata edhe shitësit vetë aty të prezentojnë edhe mall të cilat vinë nga jashtë vendit. Po, e kam parasysh edhe këtë, se po, ne kemi një... Po, ju konkurojnë mallet të cilat vinë nga jashtë vendit, qoftë nga çmimi, qoftë nga cilësia? Po, qytetarët janë të interesuar më mirë të marrin atë që vjen nga jashtë vendit sesa këtë, pavarësisht se nuk e njohin edhe prodhimin tonë. Se prodhimi jonë është, do të them, jo i cilësisë së mirë, se është i goditur dhe nuk mund të shitet me atë çmim që ne mendojmë, kur kostoja e prodhimit është rreth 150 lekë ose 15 lekë për kilogram. E keni ngritur këtë shqetësim edhe me politikat, me institucione, me instancat të cilat mund të ndihmojnë bujësin? Unë konkretisht kam vajtur edhe në drejtorinë e bujësisë të rrethit dhe vogë, të cilën ja kam dhënë këto statistika për shumë që ka që janë prerën, si përfaqe, ka që kam betur djetë që janë të pa prera ose të pa vendorë, ja kam shënë, dhe e di në rastin në fjallë që ne po bisedojmë. Por nuk ka reagim? Është thjesht për shumë ndërhyrje qeverisë që mund të bëjë diçka për fermerët e zonës.